Kemi arritur të zbulojmë dhe të evidentojmë deri në këto momente 4 autor të ngjarjes, ku 2 prej tyre janë punonjës në strukturat përkatëse të shtetit dhe konkretisht në drejtorinë përgjithshme të tatimeve me punonjës me detyrat specifike si punonjës IT-e, nga të cilët ka dyshime të arsyeshme të bëzuara në prova që kanë rrjedhur të dhënat personale me natyrë sensitive dhe konkretisht pagat e disa muajve. Konkretisht, mekanizmi ngjarjes është i tillë. Specialisti IT-s në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve, e cila është e punësuar në agjensinë kombëtare të shërbimit të informacionit, pra tek AKSHI, ka duke patur aksesin në të dhënat personale që konsistojnë me pagat e disa muajve, ka hyrë duke marrë këto të dhëna personale, duke patur aksesin e të qenurit të punësuar aty, dhe këto të dhëna i ka shpërndar tek kolegu i saj, i cili ka shfrytzuar marrjen e këtyre të dhënave në mënyrë të paautorizuar prej tij, dhe ka arritur që këto të dhëna t'jau shesë subjekteve private. Pra gjatë hetimit ton, kemi zbuluar që nuk kemi të bëjmë me ndërhyrje në rrjetin kompjuterik, por punonjës të caktuar kanë arritur të shpërdorojnë detyrën me veprimet e tyre, është arritur të vijnë në parapërgjegjësisë penale dhe 2 autorë të tjerë të dyshuar, të cilët janë përfaqësues apo më saktë punojnë në sektorin privat dhe këto të dhëna i kanë blerë nga përfaqësuesit e institucioneve shtetërore. Duke patur parasysh faktin se një veprimtari e tillë ka disa muaj tashmë që po zhvillohet, e nisur që me çështjen e patronazhizve, për të vijuar më tej me të dhëna personale sensitive siç janë pagat e çdo qytetari të Republikës së Shqipërisë dhe për të vijuar më tej me targat apo me të dhëna të tjera që mund të bëhen të ditur, prokuroria dhe policia e shtetit janë në funksion të plot me veprime të kryera në kohë dhe me objektivitet, në mënyrë që të vendosë përpara përgjegjësisë penale cilin do person të përfshirë në një veprimtari të tillë. Unë e shpjegova më sipër që prokuroria po heton jo vetëm mekanizmin e ngjarjes, evidentimin e autorëve, personave që kanë patur aksesin apo personave që këto të dhëna i kanë shitur tek persona të tjerë, por edhe në drejtim të hetimit të qëllimit të përdorimit të këtyre të dhënave për efekt të shpërndarjes së tyre të përgjithshme. Pra, jemi në kuadër të hetimit të qëllimit.